Të nderuar shiques, rikthehemi pas blokut të marketingut. Shifni këto kanistë si që ato, si u thujnë aty në ve, kupa u thujnë Shqip, që ato misra që i bëjnë bardhas, që i shesin në parrukë, edhe këto kanistë krisin si ato. Eshtë kontrolim edhe një herë, që ka bëjmë ndërko, që këto filetat e pulës. Besoj se janë ftof, bar pak, sa mos mi djegin gishtat, durët. I bëjmë në për të sopsa. Steku i pjekur mirë, e ka rrujt edhe atë lagështin që duhet ta kese, do me thonë, nuk ja kemi hump atë vlerën që e ka proteinet, nëse stërpichet atërë nuk është në regull, që ka do ta hekim që këtë sopës. Nisim edhe me tortiljat, ta gjej një mosh për t'i këthy këto. Sot në bas mëngjes pim kafe me një fqi. Sot duhet t'i regullush ato lukët. Shoqe i me tha gjithmon ka vëretje. Disi si fështiri gjish lukët me dvërte është bo një rusfaj këtu. Ka shumë. Gjithmon them një dit do t'i marrë, do t'i selektoj shif një nisit pichet. Janë dalin pak zjarin, mos nga digjen. Kan faj fëmijët që e donë që këtë recetë. Ja edhe kjo është gati, qka bëjmë tash? Kjo duhet në rije në zehtë, që këtë tortiljen e pare hekim, ta marim një pja, duhet veprim sa më shpejtë. Ku e lashat? Kjo është gati. Ta me thonë, nuk duhet stërpichet. Shifni që kjo është sasien mjaftushme për këtë. E hurim dytën. Qka bëjmë? Krejt këtë. E transferojmë që këtu. Masi edhe ashtu do të përzihen. E hekim që ka drasën për këtu, nuk në nevojitet ma, që këtu pike një. Do të mundohemi të apërzim që kështu. Që kësaj do t'i hudhim pare pak vaj. Kjo është krejt gati. Ta shta marim një enë ku do t'a servojmë. Presim edhe një tortilje të na jetë gati edhe do të shkojmë në servimi. Qka bëjmë? Që këtë e hekim, nuk në nevojitet mo. Gjithmonë kujdesim i mos në digjen tortilje që kjo është. Ta mëmë. Qka bëjmë salatën ku e lash, ta gjithë që salatën. Tash në nevojitet një lukë, që kjo për shemull do të në sos punë. Që kjo është sasi e nevojshme, e mjaftushme, mendoj. Që
kavim. Pak salātu. Mīsim tie rotulim. Tāši nam dīmī tīrim, čak to ramojzat. E mārī mērē, ka cietram. Super ošt. Un ar ko ūdīm tad trētam. Jā, dāļim pa gvrūlīm. Čkābīm nukļom, kur žot našķoja kot. Ēve pak. Šķojim mēs salātam. Ēve, ka tie paļosim mīri. Ramoj za tjetar. Edhe dyta është gati. Kjo është e mjaftueshme për një dosë ditore. Ja të nderuar shiques. Ishte kjo receta jone ditës, do me thonë kishim bëjmë me tortilja. Diçka meksikane, pak më tepër e jona. Shifni e bona një lëshim, një gabim fatal, por nuk është vonë për ta korigju gabimin. Gjithë ki mund me këtë keri sosin. Disi do shkon të kotë. Do me thonë e marim edhe një lukë. I shtojmë pak sos keri me kapurda. Do t'i jep një shije shtes. Gabimet bëhen, por mund të evitohen. Shifni. Edhe me që këtë veprojmë një soj. Edhe kjo është gati, nuk duhet të alohë manë që këtë, të këthejmë që këtë tortiljen, mos në digjët. Ja që që një gjyre artë e bukur, tortilje integrale. Edhe kjo është gati, të hekim që këto misrat. Si që thash, tortilja pak meksikane, pak e aklimatizume për viset tona, do me thonë kishim tortilja integrale, kishim stek fileta pule, kishim grosh, facule, ose pasula, si ti thoni, thujni, njësoj njërës të kaft, e theksova është shumë më i dobishëm se e joni, misër të njomë, fileta pule, kishit mundësi të ndëgjoni recetën original për keri sos. Do me thonë, kishim fillimisht qep, këpurda në të ly, kur them të ly, ekskluzivisht në të ly, asesi, as margarin, as zvaj, nëse do një sos cilësist më të mirë. Vazhdu më mandej me ajkën e neutralizuar, mandej radhitje e mërmesave, vinte, vegeta, busuleku, keri, më fund, soja, sosi, ishte kjo e tëra për këtë, e mbyllëm këtë kaptin, ja rezultati i mundit tonë të soqëm, bajni, nuk do të pendohani, veçën është do t'i këzoni fmi, generatat, matreja, i adhërojmë tonë. Edhe një është frydzojit rastin, ti përshëndes krejtë fmi, pasartësit tanë, ardhëmëria i jonë, i dumë krejt, i qmojmë, Zoti ju dha shëndet krejtve,
më ngelem vetëm t'ju përshëndes, t'ju dëshiroj edhe një ditë të mirë e të mbarë, me shpresë se do të shihemi në emisionet e ardhme, miru pafshim.